se kanë fillu edhe vetë se janë aktive, fëmi tashmë kanë mundësin me orë këtë të bëne vetë edhe me zhvillu aktivitetet të shumëta. E pikrisht nga bëne vetë këtë bashkë me një këtë mëngjes është Dea, e kështu bashkë me kretë fëmit edhe me gjithë vullnetarë cilë të janë pjesë e këti kompi, vetë se kanë fillu ditën. Mirë mëngjes Dea, faleminderit që jemi. Mirë mëngjes, faleminderit juve për pjesëmarrjen. Si po shkojnë këto ditë kompit? E dim që tashmë janë disa kompe të cilat vetë se janë zhvillu deri më tani, si ka shkuar gjithë ecuria? Ok, që nga kuriku i këti vitit, bëne vetë ka organizu kampe të ndryshme për fëmijet e grupë moshës 6-9 vjeç, po gjithashtu e jënë përshirë dhe grupë moshë adhe i din 13 vjeç. Aktualisht jemi në kampe në fundit që përrealizojmë për grupë moshën 6-9 vjeç, edhe mund dhe me thonë që kemi pas një numër gëzat ma të mars, ku se cili kam ka qenë me aktivitetet të ndryshme, ku dhe vetë fëmijët kanë qenë ata që janë kënaqë vazhdimisht edhe çdo ditë kemi po entuziazmin e tyre këtu në bënë vetë. Që që pritëm fëmijët e dim që ka një numër gëgjë të madhë tyne dhe këtë mëngjes ka dhe për i tyre cilë të vetë se kanë orë, që që mirë pritëm, kanë qenë të gatshëm, kanë qenë entuziazm ndërsa për këtu kampe? Fatmirësisht janë edhe fëmijë që kanë qenë edhe ma herët në disa prej kampeve, ku kanë vazhdu për shkak të kënaqësisë që kanë pas, kanë vazhdu me qenë edhe tashtë edhe në kampin e fundit, po se cili për tyre ka pas atë nësin edhe për me zhvillu aktivitetet të ndryshme. Këtë javë jemi në javën e STEAM, ku se cilin ditë e kemi për shambull science, technology, matematik, art, fushat të ndryshme, edhe për se cilin ditë ata e në vese entuziast për me zhvillu aktivitetet që ndërlidhen me këtu tema. Me qenë se kë vese është kampi fundit cili komu realizu dhe me tashtë, sigurisht kanë me vazhdu aktivitetet tjera të bëne vetë? Po, pa tjetër, pri shtatorit na prisë me fillu në të gjitha qandrat e bëne vetë me klasat. Edhe për klasa, ne i kemi grupë moshat e ndoame që janë 5 dhe në 15 vjaqë për fëmi, edhe i kemi klasat për të rriturt. Bëne vetë si është një hapësirë inkurajuese për gjithë fëmi, për me zhvillu pasionet e tyra dhe me inkuraju për matutja. Kështu që për shtatorit, na vese ju bëjnë presim gjithë fëmijët për me vazhdu me klasat. Unë e përmenda që përveç juve se stafi bënë vetë, sigurisht ka dhe vullnetarët cilët kanë marë pjesë për këtu kampe, si ka shku puna bashkë edhe me vullnetarët, e dim që kanë qenë shumë të gatshëm në një mënyrë apo tjetër me kontribu në këtu kampe. Po, falë bashkëpunimet që kemi pas me vullnetarët, na jemi shumë mirë njësë që ata kanë gjetë kohën e tyne për me qenë në kampe tona verura. Ndima tyne ka qenë e arzakënshme për shkak që ka qenë një numër gëzaj madhi fëmijëve dhe një kësisht edhe na stafi që kemi qenë, po kemi pas normalisht për krajen e personë personave që cilët kanë qenë të gatshëm për me ndaku në ty në meniva. E me qenë se fëmijët vetë se janë këto, sigurisht nuk kemi se si me i pas këto dhe mës me bisedu me ta, na po të ndojmë kështë së bashko me bisedu me ta, edhe të shumë se si kanë mirë priti pikrisht ata. Përshëndetje, si Cameron? Shon. Shon. Të regam, qësh po ka lënë këtu në kam? Mirë. Ke pas aktivitetet, kam pëlqy kretë aktivitetet që i kene realizu? Po. Qëka të ka pëlqy ma në shumë, të qëka të kalon kështo ma shumë mbres? Mu ma shumë që mbres, më kalon kjo kam të se kena po pletsene. Kini po pletsene. Me sa e di, me sa bisedu me dhe propa kamerave, përveç këti kompi, ti ke qenë edhe në kompi në kalum. Tash, a ma mirë kompi në kalum, apo kësa jere? Dëtë. Dëtë, a? Dhe me vazhdu prop me qenë pjesë e kompeve? Po. Bravo, të lumë. Okej, po vazhdojmë edhe me tjertë kështë radhaze. Si e kemrin? Ora. Ora. Ora, po më të regan, që është po kalon këtu në kam? Shumë mirë. Qëka po të pëlqenë ma shumë të këtu aktivitetet që po i bëni? Që që kjo shëtu ma shumë të jam pëlqenë. Qëka është kjo? Është një gjarë për që kur ja bënë që shëtu durët, ja një së më të cilë. Edhe këtu e keni realizu me kënd? Kështë që kanë dihmu për me realizu këto? Mësueset. Mësueset. Qështë po ka i lëni me mësueset? A po të pëlqenë mësueset që janë këto? Po. Cila për mësueset është ma e mira? Hajde, të regona. Që, nuk e di. Nuk e di. Hajde, të regona, sinqeresht. Gjëtë është një që e dojnë a pak më shumë. Borda. Borda. Bravo. Ti e Risa, po? A i Risa? E cila jetë? Bela. Bela. Bela, që ka jetu bëhut tash? Kom bu një zemër për mamin, edhe që tash i kom marë një njëra jelë, tash kom e... Edhe jetu e bëmë shumë njëra, po? Po. Edhe a kim ja dërgu mamit këtë zemërën që jetu vizatu? Po, mamit tash nuk është kom i aqë. Po, të takojshë, po? Po. E të regëm qësh po ka lënë këtu në kam, qëka po të pëlqenë ma shumë? Shënë që shto me robot, edhe me njëros, edhe
tani më punë për më qenë me marë momente rojë mëllë, tani me shkute më bashkë të kushti. E cila për mësuseve është ma e mira? Mësusja bardhë. E pse për do një bardhë në krejtë ma shumë të? Vesh. Vesh ashtu, a? Bravo. Fëmit, din me të rëgun nga njërë sincerisht, a? Për shëndetja, si e ke emrin? Ameli. Amelia, apo? Po. Të rëgëm sa vjeqë je? Tetë. Edhe që shpuka lehën këtu nga? Shumë, shumë mirë. Qka për të pëlqenë mas shumë të që keni bo diri tash këtu nga? Diri tash i keni bo si një aktivitet me kompjutera. E qa keni mësu aty të aktiviteti me kompjutera? Kemi mësu qysh... unë e pak e kom mësu qysh me përdur, se se kom ditë shumë mirë, po edhe kemi mësu qysh me marë kode, me bo loja. Me bo loja, e so po të pëlqenë ty kjo pjesë? Shumë. Shumë po të pëlqenë. Përveç kësoj pjese, me qenë se i pyta dhe krejt ata shokë të tutë klasës, mëse dhe ty mësu se a bardhë, po të pëlqenë mësë shumë të? Po. Se? Se di. Mas ne i mësë po qojnë këto mësu se tjera? Se di për që ata. Nuk e din për që to, e? E tash, na për shohëm këta që e kini kriju këtu. Qëka është kjo? Kjo një robot që mund është mi qitë të ngjyra si këto, edhe ma zandi kur të lëshon ka me levize dhe me bosi rejtha me ngjyra. Ane, a provojnë ana qështu live me provu që është bojnë që ata rejthat me ngjyra? Po. A lëshojnë bashkë? Hajde, të regona qështë do të me funksionin, kjo? Që edhe mësu si apo të një? Veç një dhe. A ka qenë fështirë me kriju këto, Amelia? U do shumë ku pak e fështirë. Pak e fështirë, a? Se nuk janë gjitë shumë mirë. Nuk janë gjitë shumë mirë. Se nuk u kondje pak e shumë. Shumë mirë, a? Se për në tërishë jo e keni bëhë punën mirë. Wow! Dhe me thonë, që shtë funksionon tja? Po, opa! E ta shkur të përfundon kompi, so kam ju mungu? A keni me pas qëtë në akra? Po. Shumë. Se une edhe në shkollë, mësusja mirë është, po ma shumë atë bojmë mësime e nuk bojmë shumë aktivitete. Nuk bojmë aktivitete. E ti ki qëtë me shumë me bo aktivitete? Po, shumë. Bravo, të ljumë. Sigurisht fëmija ta shvetë se kam filluat ditën e tyne me aktivitete, për i shumë që shumë për i tyre vetë se e ka një spunën. Sa orë prafërsisht që ndrojnë gjithë fëmit këtu në kamp? Atëherë, kampit kam fillu për orës 8:30, dirë në orën 2. Ku gjatë këtyne kohës, fëmit këtu për posë që kam bo aktivitetit të ndryshme, kam posë mundësi normalisht edhe mu socializu me njëri tjetërën, me bo aktivitetit të ndryshme qoftë individuale apo dhe grupora. Gjitha kam posë edhe kone lirë, ku kam posë mundësi mu socializu me njëri tjetërën. Këtu ka qenë edhe një mundësi shumë e mirë që kemi posë fëmit edhe nga diaspora, ku përëprem po, ajo posë po, ku kam posë edhe mundësin që me bo shushnitëri, një kësështë edhe me komuniku me zveta. Dhe të të edhe në bazës të aty në komenteve që i mërëm edhe prej fëmive, fëmija vetë se që në kanë knosë gëgjashëm. Po, për njëve është kjo knasja ma e madhe që në funditës fëmit me dojt për i bëne vete shumë të ljumëtën. Edhe në kjera të ty në poshije që jenë shumë të ljumëtën. Onë po du mjë falendru shumë, falim derit për konë, po dënë me ma marë mikrofonin, a? A i përshëndise? Përshëndet ja tja krejt në studio. A dhe studiot është e kash. Kush? Studio e kash. Cila studio? Tu e kamar ku me plan. Është një imaginatën e saj, kështu që nuk për mund të me shumë e kuptu qka për dënë me në thonë. Pi falenderoj shumë deja, falenderit për kohen, për shpresoj shumë që aktivitetet tila kanë me shku gjithmonë mirë ashtu si shkojnë të kjo. Falenderoj shumë juve për kohen. Shumë knaci. A po i përshëndesim ta shkrit bashkë ati në studio. Miru pafshe! Miru pafshe!
Mirëpafshim edhe nga ne. Faleminderit shumë qoha ty edhe gjithë atyre fëmijëve të vegjël dhe parshë dhe mysafirës tënde. Ndërkohë që pas kësaj bisede nga shoha shkoa të ndjekim një material shumë interesant, por edhe motivues po ashtu të përgatitur nga Anita. Ajo ka intervistuar një 83 vjeçar i cili pavarësisht moshës është i pasionuar pas sportit. Madje çdo ditë zgjohet në orët e para të mëngjesit për të vrapuar. Ai në fakt thotë se nuk e ka problem, nuk e ka ndërmend të ndalet në fakt, kështu që le ta ndjekim storyn.